Kërcet arma në Tiranë. Në parkimin e resortit luksoz, reagon policia. Një person ende i pa identifikuar ka qëlluar me armë zjarri në ajër në afërsi të mulletit. Si pas, policis, ngjarja ka ndodhur rreth orës 18:45, ndërsa autori është larguar me shpejtësi një mjet tip foristrat. Njoftimi policis. Rreth orës 18:45 është njoftuar sallë operative në mullet, se në mullet, një shtetas dyshohet se ka qëlluar me armë zjarri në ajër dhe është larguar me shpejtësi me një mjet tip foristrat. Grupi hetimor dhe shërbimet e policisë ndodhen në vend ngjarje dhe po vijon puna për zbardhjen e thanave të ngjarjes si dhe për identifikimin dhe kapjen e autorëve.